shumë njerëz lindin me fat, ose të paktën kanë fat gjatë një pjesë të madhe të jetës të tyre. Nga ana tjetër, ka raste që duket se personi është i mallkuar nga fati i keq që e shoqëron. Rasti i Franës Selak është për studim, pasi ky burr ka shmangur vdekjen plot 7 herë dhe më pas ka fituar lotari në moshën 74 vjeçare. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Kroati, cili ka lindur në vitin 1929, kuptoi që ishte me fat kur në vitin 1962, vagoni i trenit në të cilin ndodhej, ra në një lum, duke vrarë të 17 pasagerët brenda, përveç tij. Një vit më pas, dera e avionit me të cilin po udhëtonte u shkëput. Frane e ra, por për fatin e tij të mirë, në një mullar kashte. 19 udhëtarët e tjerë nuk e patën këtë fat, duke humbur jetën kur avioni u rrëzua disa kilometra më larg. 3 vite më vonë, në vitin 1966, i mbijetoi një aksident i të rënd me autobus, me mjetin që humbi kontrollin dhe ra nga ura. 4 viktima nga ky aksident, ndërsa Selak shpëtoi duke dalë në breg të lumit me notë. Pas 4 vitesh pushim, Frane mbijetoi në një tjetër aksident, kësaj radhe me makinën personale, që mori flak papritur. Kroati doli shpejt nga makina që pas 30 sekondash shpërtheu. 3 vjet më vonë, motori i makinës së re që bleu, shpërtheu kur ai po punonte me të. Rezultati vetëm ndjegjet e flokët dhe asnjë dëmtim i rënd në kokë. Në vitin 1995, Frane u përplas nga një autobus teksa po e kalonte rrugën, por çuditërisht pati vetëm lëndime të lehta. Një vit më vonë, në vitin 1996, ai i shpëtoi një përplasje jetë shumë fisht me një kamion të Kombeve të Bashkuara, duke u hedhur nga automjeti në një gremin, por i shpëtuar nga degët e një peme. Historisë së Franes Selak e denjë për një film hollywoodian i mungon të qershi ambitort dhe ajo erdi në vitin 2003, vetëm 2 ditë pas ditëlindjes së tij të 74, kur ai fitoi 800.000 euro në lotari.